tomaten weiten werden. Seit der Banane wird schon mir. Und ja, das ist gut, wir sehen schon. Kjo bërtana lio, kjo bërtana lio, po njëm dion dhe lio. Që gjithë spinejri, që e këni kërku në për komendit të së këni vujt, po në shë e kërku. Në një video me pitër të spinejri. Kjo beshe dalin e të këshu ku janë, pre qëto. Dalin! Po, ku fejtë në shërbë ato. Dalin! 0 minuta u banë në qëtash. Qështë 0 minuta? Dalini! Qe kërkani shumë? Okej? Ej, përta taj spëgjumë në një hesh. Hitch bitch. Hej, bitch, krasni, qita mërë, qita shtene në këpsi, këpsi. Qita shtene, uaj, të shku në e bënë, vëtës. O, ju, vish pak rritë që të vishtja u kalëzaj qenin tem që e kërkoni shumë. Rëbre që të? Jësë tina, vëtë që të të progu. Be, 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 bubi. Bubi, bubi, e kam një bubë shumë të mirë. Shkërve dili ashtë? Shkëllemë në shaj mirë. A të kime mlo në bartonin. Ma obre më se zi. Kuku pas ka bo më. Pas ka bo më të pësë. E kam një qenë shumë të mirë. Hajde, hej. Bert. O Bert. Bertan. O Bertano. O Bertan! Prejku me qeni. Qeni që e kërkoni shumë. Pikinez. A që kërkoni që që? O ju! Prejte që? O ju! Bo! Ma në vesh me të hlirë, që shënë tam. Tranën. Që e kështë. Që që të spinërë e ma mira. Vesh pritëm, vesh të dejtë mushë që të shishe me uj, se mos po i që të uhëm. E pina dë. Që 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 që? Lojtori maj mirë! Lojtori pip maj mirë. Qaj ma shto, me bestajmë. Haj. Re bre që të re, hej. Re. Ua re. Që të? Që të dhëmë pak ma, hej. Mos e të kemë në vetë. Se... Onan. Reqa të. O, me këllorë. What the fuck? What the fuck? U të kepi me kler. What the fuck? Po sa kler. Sa po mojka. Po që t'ka kler si u t'fart. Edhe unë përshkoj për i kalëzaj bacet muslit. Që kanë që po bërë. Wap. Kër. Pitchin spinner. Këtë pritë që shukën tem. Më të njërin ven. Që ka këpucat. Në shenë një një janë me. Hajt! Anë. Fat boy, fit, fa. Oi, não, por, scam falhou, né?
Jordan. Rakia edhe birra, më të mira. Besoj që ju vin juve për rakia, për rakia, për muslija, për babije, me e mirë. Shko që atje, shko. Ha. Vesh të shoj që djollë të holës tem. Kam që të shak shumë të mirë. Gjithë kë lumë më mu. Ma se brek pucat. Se me këtu për duke shkeq. Ta në shifonë sa të qasë për të thujnë. Ta në shifonë sa të qasë për të thujnë. Biri ma shumë kash. Ka du në vërë për pritaj. Zhek me puta për ma se për të thujnë. Ha. Po që e ardhë ju në që. Janë. Shka t'je pritëm? Janë, hajde, hajde. Qërë nani? O, janë. Janë. Përndirë që më ka lutë për të bje. Haj pa që se o ty të këfë për haj. Tuk, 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 tuk. Vaa, fonsat. Hadi. Hey. Obertan. Obertan. Obertan, Obertan. Hadi bre me mu mos tani për ato. Ollo, është për shkoj atje mu. Po hajde që t'ne, ollo. O ti. Anë mre, hajde. Na, na, në shkam qaj bajki. E, kjo është djali hollës tem. Kjo është mërë. Kjo. Mëse në qizakë. Sepse. Ja, pa e në qizu se më në. Ani, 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 haj. Vesh, shtu ka bim me rruf. Sa më së daj, ka bim me rruf. Far, kire. Ku, ku, të dë i të këha. Të dë i, të dë i, të dë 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 i. Nëjse shruk, së përdi që me hëmë më tjetër. Like, subscribe. Fond. Dep, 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 dep.